Miqtë dashur, ne do të ndryshojmë tërësisht atmosferën e programit dhe është inserti që do të na njohi me atë çka ne do të diskutojmë këtu në studio. Të ftuarit janë, po pas inserti do t'i prezantojmë. Sot është Halloween, dita e rikthimit të shpirtrave të vdekur që në Shtetet e Bashkuara njihet si festa e dytë më e madhe pas Krishtlindjeve. Kjo fest, me origjinë pagane, është përhapur pas viteve 90 edhe në Shqipëri, duke u festuar më së shumti nga të rinjtë, ku serioziteti për të gjetur kostumin më të frikshëm i vendos në garë të gjithë. Maskimet janë nga më të ndryshmet, por vëmendja shkon direkt tek të famshmit, si janë veshur, apo cilin personazh të frikshëm kanë të preferuar. Edhe pse më herët, synimi i festës ishin veshjet e frikshme, me kalimin e kohës, njerëzit filluan të inspirohen nga filmat dhe veshjet e tyre u shëndruan në një kolazh imitimesh të filmave horror dhe jo vetëm. Përfundimisht, mbrëmja e 31 tetorit është kthyer në një festë për të pëlqyer nga personazhe të njohur të muzikës, kinematografisë e modelingut. Por, a besojnë vërtet VIP-at shqiptar në rikthimin e shpirtrave? Ja pra ku jemi këtu në studio me tëftuarit i mi, Miron Çako, mirë se erdhe, Gjani Demika dhe Shpat Deda. Shpend gashe, gashe. Bon, Shpat Deda. Mirë se erdhe. Si për Halloween, dhe, po fix për Halloween të faktikisht të vendosa një personazh dhe ky është Halloweeni sot, në fakt që shumë persona është ndrohen në një person tjetër. Të paktën këtu në Shqipëri në këtë lloj modeli e festojmë ne. Sa në kuptimin e vërtet që ndoshta amerikanët, meqense njihet si festë amerikane, qëllimin që ata kanë, festojnë për largimin e shpirtrave, kanë bënë me qëllime të tjera pra. Kjo kota fundit kështu në trend, në fakt. Flas për pjesën, meqense ne prekim shumë pjesa e jetës nas apo klubet. Kota fundit kështu në trend dhe shkruhet domethënë gjithmonë gëzuar Halloweenin, ndërkohë që ajo nuk është gëzuar, ajo është kthimi i shpirtrave, është nata të vdekurve quhet. Thjesht kjo ka lindë në Amerikë dhe që nga Amerika ka ardhur si trend kthej, por ne na intereson sepse është çështje biznesi dhe shkruhet në biznes. Kështu që dita e martë të funksionojë bizneset është diçka jashtë fundjavave apo jashtë normales. Por që pjesa më e madhe transformohen, por transformimi vjen më shumë në Shqipëri, vjen më shumë transformim Halloween seksi se sa Halloween horror dhe i frikshëm. Po, më thuaj? Unë sëse jam në i fanë si madhe i kësaj Halloweenit, asë për biznes, që shta zotria. Ideja është, do më thonë, që për çfarë kemi lexuar ndër vite, kjo është buron nga keltët, nga paganët, po. Është kthyer për rimishërimin e shpirtrave dhe largimin e shpirtrave të këshinj. Ndërkaj, domethënë, ka një lloj digotomie ose një përplasje mes religjionit edhe kësaj feste, sepse kjo është buron nga paganizmi, pra nuk si thua, nuk ka lidhje fare me religjionin klasik që ne kemi mësuar. Dhe absolutisht që unë e shoh më shumë si një lloj nevoje për ndryshimin e identitetit të pakën një herë në vit. Njerëzit janë të lodhur nga rutina e përditshme dhe absolutisht kanë dëshirën që dalin nga ajo maska e përditshmërisë duke u vendosur si shta edhe kolegu, jo sinojnë drejt seks-ligut, drejt bukurisë. Sepse është mënyra më e thjeshtë për të... Për të rejqë vëmendjen. Sepse ne, pavarësisht se Halloweeni duhet të jetë shumë horor, këtu asnjë nga ne nuk e realizon. Nuk është faqe të tillë, domethënë. Këtu është vetëm që mund të kopjojmë Beyoncé ose artist figura të mëdha. Kjo nuk quhet Halloween. Miro? Nuk është aq e thjeshtë, thjesht marketing. U thanë që kjo është një fest pagane, shumë e lashtë. Por konotacioni tani, përveç paganizmit, të riteve, kjo është një fest satanike, sepse nuk është thjesht komunikim me shpirtrave, sot njerëzit ndryshojnë pamjen e tyre në pamjen e demonve, dragojve, këto në format ndryshme, që lidhe me botën okulte. Dhe kjo është një problem shumë i madhë, sepse bota okulte nuk është fantazi, për ne që jemi fetarë dhe për teologjin është një botë reale, e cila shumë armisore me njeriun, dhe njeriu duhet të jetë i kujdesshëm, se bota okulte nuk mund t'i afrohet kaq kollaj dhe të largohet pa pasur koston e vet. Sepse Halloweeni vërtet festohet në Thonjza, por është një fest horror,
pra ti merë një adrenalin e cila ka brenda energji negative. Po patjetër. Të... Energji negative dhe këto patjetër në fund të ditës do ken kosten e tyre dhe sipas statistikave 50% e atyre që marrin pjesë në Halloween të nesërmen kanë probleme psikologjike, shohin fantazma, nuk flën gjumë, shkojnë te psikiatri, te psikologu. Të këto janë studime që jo në Shqipëri, flasim në Shqipëri. Se Gjani ndoshta e feston po Gjani ka interesin e vet se ka marketingun e tij, po ne flasim 7 vjet që ju e festojmë. Në Amerikë këto janë studime që thonë që ka probleme dhe psikologët ngrejnë alarmin që kujdes prindit me fëmijët, sepse fëmia ka një psikologji shumë më të dobët se neve dhe si them deformohet shumë shpejt nga këto pamje horrori. Po mos haro që ne këtu në vend ku jetojmë kemi problematika të ndryshme jetese, nuk kemi se si në Amerikë, edhe kemi tjetër dinamik jetese, dhe që ne nuk na bën përshtypje fare kjo pjesë. Ne pak më vulgar se në Amerikë, duhet ta di se jemi edhe vulgar është kjo, po edhe vulgar është kjo, po jemi edhe më të vojtur se në amerikanët, jemi më të përballur me anën psikologjike apo me anën depresive. Nuk ka pak kjo çështje e fantazisë, pra është vërtet që mund të shohësh ëndra apo si ta mironi? Mua s'u ka ndodhur realisht. Un kam qenë, un kam arritur në ekstremitete, domthon kam qenë detyruar. Un jam njëri që besoj më shumë nga kushdo që jam në pjesën e punës ose pozicionin e punës, çunsi ka feja se nga beson më shumë. Më ka ndodhur që kam qenë detyruar, jo se më ka dhënë kush, por ka qenë pjesa e marketingut dhe show-t që kam bërë edhe ekstremitete, kam qenë bërë nga ato gjëra domthon që jo çdo kush mund t'i bëj në normalitet. Nuk jam ndier mirë. Jo, nuk jam ndier mirë për momentin, po që gjumë kam normal sepse ka qenë pjesa e punës. Ka shkaktuar kur i futu në rol, sepse normalisht po, domthon ka qenë një ndjesin tjetër si një anë negative që më futu në rol. Pra, kam përjetuar po, sepse un ka qenë një rast i vështirë domthon, më dashur një rol që unë të futem në arkivol. Çfarë personazhi ke bërë? Të futem në arkivol. Edhe kjo është pjesa po. Po, klaustrofobi, kjo ka klaustrofobi. Të duket një lojë e bukur në fakt që mund ta përballosh? Shkak marketingu dhe shkak zhurmë me biznesi duhet ta përballosh sepse është ajo gjë që kërkon njerëz të shikojnë se çfarë duan. Po që nuk është ndonjë gjë wow që të duhet bërë ose që të praktikohet apo që ta sugjerosh, sepse është diçka që nuk është jashtë normale. Çfarë ndjeve në ato momente? Një ndjesi shumë e keqe, një ndjesi për rregjunje, shumë piva për momentin. Pastaj mblodha mend tash një sekondë se kjo është diçka show, është thjesht një kuti që edhe mora me sportet e gjatë. Gjithë filmat horror që ke parë në jetën tënde. Po. Jo, unë për vete nuk shoh fare filma. Kjo është shumë shumë e rëndë sa filma. Po, ata që futen është një ndjesi e klaustrofobisë. Më fal të flasë pastaj. Ndjesi e klaustrofobisë, pra, ta lidhim pak edhe me ëndrat edhe me psikozat. Tipit, momentin që ti shikon filma të frikshëm, horror, The Fourth Kind, për shembull, Lloji i katërt, që është gjysmë dokumentar, gjysmë nga dokumentaret e cies nga. Unë për shembull personalisht kam qëndruar 7 ditë jetës time duke fjetur me drita hapur pasi kam parë atë filmin. Sepse regjizori ta sjell aq bukur që ti përplas faktet reale me skenat e filmit sa ti mund mendosh të dalë se diçka e ka këtu. Absolutisht që kam qenë në mosh mërinor. Imagjino se si mund të ndodhi referuar sa jeta profesori, teologu. Çfarë mund të ndodhë një fëmijë 6 vjeç apo 7 vjeç i cili shkon në një muze të frikshmërie, që shkon i dalin shpirtra, fantazma të gjitha, ndodh që ajo ti amplifikojë të gjitha nëndra, edhe nëndrat i kthehen mangëthe. Po. Dhe çohen ditën tjetër apo pas 2 ditësh apo pas 3 ditësh me trauma nga ato çfarë kanë parë ose çfarë kanë përjetuar. Sepse ëndra me të vërtetë mund mos jetë realt në vetvete, po përjetimi është real. Po, sepse... mirë, amerikanët thonë Happy Halloween, do më thonë gëzuar Halloweenin, e kanë si një festë të gëzueshme. Do më thonë, ndoshta neve është ndrojnë mos është, jo, kjo ka përshtyme që dhe në Amerikë është ndryuar në një tip feste. Po, kjo ka më falë. Shiko, dim se ka zhvillimin e vetë festa e Halloweenit. Pra, ajo ishte një festë fetare, pra, ishte në pagane, pasaj, kur krishterimi vajti në Irlandë, ajo kthye në një fest fetare, pra është dita e gjithë shpirtrave ku nderoheshin shpirtrat. Por në shekullin 19, kur irlandezët emigruan në Amerikë, e rikthyen paganizmin dhe dal nga dal, kësa janë futur këto pjesë të tjera të satanizmit, dhe diçka tjetër që ndoshta njerëzit duhet ta dinë, se vigjilia 31 për 1 nëntor është dhe ku mblidhen satanistët, duhet dim se ka dhe kish sataniste, ka njerëz që falen. Kjo ka lidhje me një teologji tjetër po jo, ka njerëz që falen djallit drejt për drejt. Pikërisht në këtë datë. Dhe në këtë ditë mblidhen, po dhe kanë atë vitin e ri satanik. Dhe bëjnë orgjira, bëjnë sakrifica edhe në njerëz. Dhe nuk është kaq e thjeshtë ky problem. Shiko, bota okulte unë e thash, nuk është fantazi. Ajo është shumë reale dhe nëse ne do t'i afrohemi asaj, ajo do t'na afrohet neve. Neve kemi brënd këtu, kemi fantazinë tonë. Dhe djalli loz me fantazinë. Pra,
edhe pa pasur ti asgjë, për shumë në ecën e një rrugë të errët, ti me njëherë fantazia të punon se çka ka aty. Mendo tani të shikosh ti një imazh, kjo të mbetet tu dhe kjo punon në mënyrë të pavarur dhe atë të krijon komplikacione. Mund të jesh njëri fort nga ana e inteligjencës ose psikologjisë, po mund të jesh njëri shumë i dobët emocionalisht. Prandaj, jo të gjithë që si them, e zhvillojnë aluinin të nesëm janë me probleme psikologjike. Njerëzit e ndjeshëm dhe sidomos fëmijët, patjetër që kanë probleme. Prandaj duhet pas shumë kujdes kjo punë dhe nuk duhet shikojmë thjesht marketing. Disa një shikojnë fitimin, disa shikojnë kënaqësinë, seksin ose arktimin, por kjo ka një kosto. Nëse ne do të fillojmë atë kërkim adrenalin me pjesën e argëtimit që na shpjegoi Mironi, ne argëtimin e shohim gjithkohë, sepse ne është çështje thash që është çështje marketingu. Jo, e përshkroi bukur natën Mironin, ditën e 31 tetorit kur vinë të gjithë. Ne nuk e shohim fare, ne shohim thjesht si një gjë marketingu për biznesin, për fitimet e biznesit dhe për të ardhur. Ne edhe ato dekore që i bëjmë thjesht që ti përshtatemi një natë sukseshme. Pra deri ku mund të shkojë ajo pika kulminante e festuarit për atë Halloween? Te ne është thjesht, domthon, është thjesht show momental, sepse asnjë nuk e ka ose nuk e nga njerëzit që kuptoj ose nga njerëzit që vinë si klient, flas për jetën e natës, nuk as nuk intereson njerëzit thëm shumë ose çfarë do keni bërë sot, çfarë thjesht ja ofrojmë ne një lloj show që ne të plotësojmë ato programin ton. Edhe ne për shembull sot që është nata e Halloweenit, ne kemi menduar pjesën e programit. Dhe do të shumë për të shpend si si e percepton ironinë e kësaj feste dhe për mua u kanë bërë një status sot. Ke bërë dhe një status, pikërisht aty u referova. Gëzuar feston kombëtare të shqiptarëve dhe një diçka tjetër që s'e më mendesh. Po për gjithë besimtarët. Unë e përdor pak sarkazmin, domethënë, nëse ka festa për tu festuar në të vërtetë janë Krishtlindjet edhe Bajrami. Po. Sepse është janë fet dominante këtu, janë fet cilat mësojnë moret, mësojnë normat. Pak rëndësi ka kritikat e mia për religionin praktik. Sepse religionin mos angatrojmë vetëm religionin ta ndajmë nga krijuesi. Pra nuk është krijuesi dhe religioni një lloj. Por që këto mua më duken kompleks inferioriteti për të dukur amerikan kur nuk je amerikan. Si puna të marrim festën e Krishtës në hindu. Që në lidh neve tani se ka lulja, apo ngjyra e bojës, apo watercolor, apo color day që vjet këtu dhe bëhet. Që në lidh neve me festat indiane? Shtetet të ndryshme faktikisht huazojnë në festat e tyre. Dhe papritur, ndër vite të tëra, ndër dekada, ato ndërkombëtarizohen si festa. Kam përshtypjen që është marketing i fortë i Amerikës? Absolutisht, kjo nuk është vetëm kusht që në qënë se ekziston në Amerikë dhe nuk duhet ta zhvillojmë këtu në Shqipëri. Jo, nuk është problemin duhet apo s'duhet. Në momentin që e sjell fitim, sile, sepse bizneset prandaj hapen. Unë jam për ekonominë e lirë tregut. Nuk e se duhet tjetë e kontroluar. Dakor, për e shikon të keqen këtu, sepse ti nuk të pëlqen që kjo fest festohet kaj shumë. Bëhet si fest kontare. Bëhet si fest kontare. Po prashe, drejt. Dijet e gjitha 31 tetori, 31 tetori. Edhe? Po ka dhe shumë festivale që ka për të dalë, bëhet marketing, po një kohë, si këto festa, dhe janë burim fitimi, do me thënë, kjo është, jemi në ekonomi tregu. Si ndryshon njëta juaj, ta prezumojmë. Jemi në dy dhe po thëmë, do dalim sot për Halloween. Si ndryshon njëta juaj, dhe si me Halloweenin, se pa Halloweenin. Ne, në qofë se duham dalin të martën, dalim i vemi të lokali vlajt, shkojmë edhe rezervojmë tavolinës. Është një loj shkaf, është një sebe. Vetëm që është justifikimi. Pra, është shikosh vetëm për dalë. Qanë, më thënë, kush nga neve e di se cilat janë legendat e Halloweenit. Ajo që thotë profesori që është satanizm, po, për këtu dyshojtë që është edhe rrjeti andrenokromës, po t'i futesh konspiracionit. Pra, lëndën si del nga tortura e fëmijës dhe gjitha lëndën që del nga torturimi fëmijës është riparon që liza staminale. Që dalim të përjetësia e këtyre njerëzve pse i bëjnë këta satanisët, pse marrin gjakun me adrenalinë e gjitha me ratë. Pra, po t'i futemi shumë thellë. Lidhet me përjetësim. Dalim direkt në kult. Në kult jemi neve, krijuesi dhe konspiracioni. Zjet t'a besosh apo mos t'a besosh. Ideja është, kur neve nuk e dim gjithë backgroundin kësaj feste, për çfarë do, okej, do vishemi bukur, do ndrojemi, ok, as mua nuk më pëlqen të vija sot me xhaket, doja dhe me arsë djalit. Do të mendojnë që kjo fest është rrezik për shoqërinë. Nuk është rrezik, është boshtnaj, është kotnaj. Neve nuk na duhen kotnaja. Ne njerëzit thjesht po argëtohen, është njësoj si nata e bardhë për shembull. Edhe nata e bardhë është krijuar për njerëzit dalin dhe angazhohen. Edhe nata e bardhë ka të bëjë me neve, se nata nuk të pëlqen. Nata e bardhë ka të bëjë me neve, që thjesht njerëzit maskohen. Paganizmi i lirë ka të bëjë me paganizmin tonë nata e bardhë. Kurse me keltët, pashka se
historikisht edhe antropomorfologikisht edhe antropologikisht neve kemi ngjashmëri me fiset kelte, si në traditë, si në kulturë, si në ato pajisjet frimore. Instrumente. Prap, kanë humbër shumë. Dhe ti s'mund të marrësh do të pakëzosh shadull e feset, ta thashe të njerë, nuk mund të marrësh do të varimin e Krishnus edhe të Vishnës, ta sjellësh nga India këtu kur nuk e njef njëri hinduizmin, sepse gabon, është e kotë, më thënë, është si tu është, unë do të avesh edhe gjaketën tate vetëm se ty duket bukur, po jo mërë, se mund se vesh do të posë mund duke bukur vetë. Është një të logikë. Po, do të them që ka rreziqe e para njerë, është përçmimi i natyrës njerëzore, pra njeriu e deformon veten në atë mënyrë sa i bëhet si djalli, ku i thonë, dhe bëhet kaq i shëmtuar sa i fut frikën njëri tjetrit. E parë. E dyta, tallimi me vdekjen. Pra vdekja na duket si diçka normale, hajde kur duash, por vdekja vjen si ajduti dhe njeriu duhet të jetë, të them, detyrim si ta përballoj vdekjen dhe të shmanget vdekjes. E treta, ne tallimi me shpirtrat e të vdekurve. Shiko, shpirtrat e vdekurve për teologjinë e krishterë dhe për teologjinë e feve monoteiste ekzistojnë. Dhe ata kërkojnë komunikim me neve dhe ne nuk bëjmë gabimin e keltëve që mendonin se shpirtra vinin dhe i posedonin. Ne lutemi për të shpirtra, shkojmë në varezë, ndezim qiri, bëjmë një lutje. Po, ne kemi ditë veçanta, si të thua, po, që i kujtojmë me dashuri. Ne nuk do të themi primitivitet, dhe ne nuk do të prishim atë përqasjen tonë ndaj botës të të vdekur, ndaj shpirtrave, se vin keltët të ashtu se ne asiden amerikanët. Dhe e katërta mbi të gjitha, ne në i farëm demonizojmë shoqërinë. Pra, kjo shoqëria jonë fillon të demonizohet. Dhe i duket e keqja si diçka që si një lodër kalamajsh, por nuk është lodër kalamajsh. Në qofë se njërzit janë pak më të zgjuar dhe lexojnë pak më shumë dhe ndalojnë, do të shikojnë që kjo e keqja sjellë shumë problematika të mëdha, edhe psikologjike, edhe fizike, dhe personale dhe sociale. Dhe edhe Amerika që e bën për marketing, 10 bilion dolar fitojnë. Këtu doja të ndalesha, pra Amerika nuk e shikon kaq zi këtë lloj feste. Shikoj. Tema ime diplomës. Siç neve po e uazojmë, po ne uazojmë bukur. Sepse unë do bje në marketing unë ati. Tema ime diplomës ka qënë imperializmi Amerikan si shpërndajt në të përdoj. Jo po argëtojsh ti. Një ndërto ka qënë Macworld që quat versus Al Jazeera. Pra dy përplasja. Dhe një ndërto është edhe, më thonë, duhet të pranojmë edhe duhet të dimë që Amerika është shteti krijuar, kombi krijuar, më thonë, më thonë, nuk ka një kombësi. Dhe si që ka krijuar kombin që është i krijuar, ka krijuar disa festa për t'i unifikuar gjithë. Dhe me qënë se ka dalë një izolacioni, se unë jam pedagogi geopolitikës, mënyra për të përhapër një loj pushteti perandorak si imperium, është në përmjet kulturës, nuk t'vjen më as me armë, as me grabitje, as me t'vjen me fe, me kulturë edhe me ekonomi. Po më absorbushme për asimilimin popullor është kultura. Pse, sepse fëmijët tanë... Gjani, a ndjen këto që po thotë shpendi, sepse po flet pikërisht për efektet që të mund të ketë kërinia, do më thëmë. Të ardhurit me kulturë. Kjo e ndjet, por ne nuk ndjet, sepse ne kemi shofim biznes. Ti e shikon, ti e shumë drejtë, ti e një variabë. Ti e shumë sinqerë, bravo të qofë. Peshkon, ky peshkon. Oke, i bje, atërë është Amerikan. Në këto aspekt. Koncepti i tregut. Jo, është inteligent, a i nuk merët me filozofu pse ka ardhë. A i thot ka ardhë, që asë i mund të fitoj nga kjo. Është logike, është inteligent, për më tepër se është i drejtë për drejtë. Si që është futur tani dhe po festoj dhe pavarësia Kosovës e Shqipëri. Është prapë që është e biznesi. Ndërkohë që në të dyja vende, si Kosovës e Shqipëri, festojnë si e Shqipërisë në Kosovë dhe e Kosovës e Shqipëri. Është prapë që është e biznesi. Unë mendoj se ne na kap edhe koncepti turmës. Ne jemi një shoqëri që pak njerëz janë të lirë të mendojnë të jenë vetvetja. Shumica e kap turma. Dhe e tha zotëria, pra këtu është marketing i pastër fare. A i të peshkon ty. Dhe ti argjon ca para, argjon ca ko, argjon një adrenalin në interes të personit ose, si them, biznesit. Kjo pra nuk duhet të apranosh. Dhe aq më tepër nuk duhet të shkosh në një vend që ti e me pyetje, ka rrezik, s'ka rrezik. Nuk mund të bësh kështu, si të them, aventura me jetën. Aq më tepër merr dhe fëmijët nga dora. Mirë ti shkon se je i madh. Tek fëmijët po, jam dakord. Mendoj që ke fëmijë. Po si me një fëmijë që aku një 5 vjeç edhe e përçmon dhe fut në këtë ambient. Kjo është plus marrëzi. Asnjë nga, para se po flisni me edhe një mendim të fundit për ta mbyllur. Ju keni shumë të drejtë, por asnjë nga këta që do të dëgjojnë, asë nuk të averë veshin fare, sepse thjesht duan show, thjesht duan argëtim. E ka një ditë në tetor për të dalë dhe për të shfrytëzuar për të kaluar një mbrëmje të këndshme me miqtë. Që kërkojnë lek në rrugë, e thonë, hej, gëzuar Halloween, thashë falë, po së është fest Halloween, thashë i thashë dikujt, është nata të dekur, kështë që... Ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua, dhe që ndatë mendime tuaja.